Përshëndetje miq, dhe mirë se erdhe sërish në kanalin tim. Unë jam Iliri, dhe si në çdo video, edhe sot duhet të rregoj diçka të re. Nëse kohët e fundit keni vënë re që në kompjuterin tuaj gjërat po lëvizin ngadalt, nëse keni parë që kompjuteri juaj ndizet me shumë vonesë, edhe programet hapen me shumë vonesë, atëherë unë mendoj se ka ardhur koha për të bërë një pastrim rënjësor kompjuterit tuaj. Në këtë video unë do të tregoj disa hapa se si ne mund të pastrojmë kompjuterin tonë dhe bëjmë atë më të shpejtë se përpara. Pra pa humbur kohë, le të vazhdojmë. Mirë pra, gjëja e parë që ne mund të bëjmë është që ne të bëjmë disable të gjitha programet që ndizen bashkë me Windows-in. Dhe për të arritur këtë gjë, ne duhet të shkojmë tek Search dhe mund të shtypim config. Është thjesht një komand. Më falni, ms config. Dhe pastaj shtypim open. Për të gjithë ata që kanë Windows 10, është kjo mënyrë, po për ata që kanë Windows 7 mund të klikojnë thjesht tek starti dhe aty shikojnë një run si punë e kësaj këtu dhe shtypin atë kodin që ju thash dhe mund ta keni tek përshkrimi më poshtë dhe del një tabelë të tillë dhe ajo që ne duhet të bëjmë tek kjo këtu është të shkojmë tek tabi service dhe të klikojmë këtë që thot hide all Microsoft service. Dhe të gjitha këto që ju shikoni mund të bëhen disable pra. Për shumë ato gjëra që unë nuk dua të ndizem bashkë për kompjuterin, mund të jetë kjo, mund të jenë këto të dyja, edhe këto të dyja të Adobe-it, mund të jetë kjo Epic-ut, Epic Games, ose këto të Google-it, të Mozilla-s, TeamView. Pra disa prej tyre që mendoj që nuk duhen të ndizen bashkë me kompjuterin, është mirë që t'i bëjmë un check. Dhe gjëja tjetër është të shkojmë tek kjo startup, për ata që kanë Windows 7 dalin gjitha programet që ndizen bashkë me kompjuterin, po për ne që kemi Windows 10, ne shkojmë tek Task Manageri. Është pikërisht kjo këtu. Dhe këtu kemi disa programe që ndizen bashkë me Windows-in dhe ne mund t'i bëjmë disable dhe mënyra se si bëhet është thjesht ne klikojmë mbi programin që duam të bëjmë disable dhe me të djathtën shtypim disable. Edhe këtu disable ose këtu poshtë. Edhe këtë bëjmë disable. Këto janë tre aplikacionet që unë dua të jenë disable gjatë kohës që kompjuteri ndizet. Kjo pra ishte mënyra e parë, kalojmë tek mënyra e dytë. Mënyra e dytë është kur ne duam të instalojmë programet që ne nuk përdorim më në kompjuterin tonë. Ne duhet të dim se programet që nuk përdorim, ato ndoshta punojnë mbrapa skenës dhe e lodhin kompjuterin ndërkohë që ne jemi duke punuar. Pra për të instaluar një aplikacion, ne shkojmë tek My Computer. Për gjitha që kanë Windows 7, ka një buton këtu lartë që thot Uninstall or Change a Program. Po për ne që kemi Windows 10, do sugjeroja të shkojmë tek Control Panel dhe këtu që thot Uninstall a Program do dalë një listë e tillë me gjitha programet që ne kemi në kompjuterin ton dhe ne mund të instalojmë çfarëdo lloj programi që ne nuk e përdorim më sepse lëshon më shumë hapësirë në kompjuterin ton por edhe ndalon se funksionuarin në backgroundin e kompjuterin ton. Pra është një hap i rëndësishëm për të bërë një kompjuter më të shpejtë. Hapi i tretë është për të bërë disable Visual
effects. Pra janë disa gjëra vizuale në kompjuterin ton që ndalojnë shpejtësinë e kompjuterit ton që e bëjnë të ngadalt, sidomos ato kompjuterat që nuk kanë ndonjë performancë të lartë. Është mirë që këto visual effects të bëhen disable. Dhe për të arritur këtë gjë, ne shkojmë tek ata që kanë Windows 7, është My Computer, ne që kemi Windows 10, This PC. Dhe këtu klikojmë me të djathën tek Properties. Dhe te kjo tabela këtu ne shtypim Advanced System Settings. Dhe pastaj shtypim te kjo tabi Advanced, ne shtypim Settings. Dhe te kjo tabela këtu ne heqim disa nga këto efektet, pra që mund të jenë këto që unë jam duke çekuar. Besoj që këto janë të mjaftueshme për ta bërë kompjuterin ton më të shpejt. Ne shtypim Apply. Dhe një ndryshim ndodh ndërkohë që ne e kemi shtypur këtë Apply. Dhe pastaj shtypim OK. OK. Dhe kështu kompjuteri fillon dhe leksohet dhe punon më shpejt. Hapi 4-t që ne duhet të bëjmë është të klikojmë të kjo search këtu, për ata që kanë Windows 10, por për ata që kanë Windows 7, është të klikojmë të starti dhe kanë një search këtu, dhe të shtypin këtë kod që do ju jap tani, është Shift 5, del kjo shenja e përqindjes, pastaj shtypim Temp, dhe pastaj Shift 5, dhe të hapim këtë dosjen. Kjo dosja ka shumë gjëra që programet lënë kur ato përdoren, pra ndërkohë që ne hapim një program dhe kjo dosja këtu lëhet një mund të quajmë mbeturin e i program dhe duhen të fshihen pra të gjitha gjërat që janë këtu pa merak, sepse nuk do fshihen diçka të rëndësishme. Ishtë i bëjmë Select All dhe pastaj shtypim Delete, pastaj Continue dhe lëmë derisa të fshijë të gjitha, por mund dalin disa materiale që nuk mund të fshijen dhe ne thjesht i hapim Skip. Pra këto nuk mund të fshijen sepse ndoshta janë në përdorim, por që nuk është e prishpun, mjafton të fshijen pjesa më e madhe dhe kompjuteri e filloj të punoj më shpejt. Pra, ka që ishte edhe kjo hap, mirë kalojmë të hapi i 5, shumë prej nesh kur fshin diçka nga kompjuteri, ne mendojmë se ato janë zhdukur, por ne dim që është një, në kompjuterin tonë është një dosi që quhet Recycle Bin, edhe kjo është koshi ku gjitha gjërat që ne fshim nga kompjuteri shkojnë pikërisht këtu, por mos harroni që ky koshi këtu përdor memorien, pra që është në kompjuterin ton, këtë memorien këtu dhe e mbush, pra dhe kështu kompjuterin fillon dhe ngadalësohet. Pra që ne duhet të bëjmë është të shkojmë tek Recycle Bin dhe ne mund ta fshim çdo gjë që është brenda kësaj dosje dhe mund ta bëjmë në dy mënyra shumë të thjeshta. Mund të shkojmë thjesht tek ikona dhe shtypim me të djathën Empty Recycle Bin, ose mund të klikojmë brenda saj dhe këtu në cep do gjejmë një buton që thot Empty Recycle Bin dhe mund të fshim gjitha gjërat që ka ky koshi. Pra shtypim yes dhe presim të fshin çdo gjë që ka brenda dhe kështu koshi jonë është i pastër, nuk ka asgjë brenda dhe kjo lehson performancën e kompjuterit ton. Dhe hapi i fundit është ne shkojmë prapë te search dhe shtypim disk cleanup, është ky programi këtu, dhe shtypim open dhe kjo tabela shtypim OK dhe presim disa çaste derisa
Dhe kjo tabela këtu ne klikojmë disa nga këto që shikojmë që kanë zënë memorien. Dhe shtypim clean up system files. Pastaj sërish OK. Dhe presim disa sekonda. Pra te kjo tabela që del këtu, ne mund të fshim disa nga gjërat që ne zgjedhim. Dhe shikojmë që ka shumë memorie. Dhe pasi të kemi zgjedhur, ne shtypim OK. Dhe këtu, kjo tabela na thot që ne a jemi të sigur që ne duhet i fshim përgjithmonë pra këto materiale, dhe ne shtypim delete file, sepse ne jemi dakord. Dhe ne presim disa minuta derisa këto materiale të fshihen dhe kështu performanca e kompjuterit ton të rritet. Ja pra miq, ku mbaroi edhe hapi oni fundit. Në këtë kohë ju mund ta fikni dhe ndezni kompjuterin tuaj dhe do shikoni që performanca e tij është rritur, që gjërat punojnë pak më shpejt se më përpara. Dhe kështu ju mund ta bëni këtë gjë pra një herë në 3 muaj ose në 6 muaj, pra që t'i bëni një pastrim kompjuterit tuaj. Është e shëndetshme për të. Që nga kjo video e në vazhdim, unë kam menduar të bëj në fund të çdo videoje pra një giveaway. Mund të jetë një lojë për telefon, një lojë për kompjuter, mund të jetë një program për kompjuter ose për telefon, mund të jetë një kurs. Pra mund të jetë diçka në lidhje me fushën e teknologjisë. Sot kam vendosur t'jap giveaway një program që regjistron ekranin. Është pikërisht ky program i këtu, Any Screen Recorder. Dhe është pikërisht ky program i këtu. Ish program goxha i lezetshëm që mund të regjistroni ekranin e kompjuterit tuaj. Kështu që ju mund të shkarkoni atë tek përshkrimi poshtë, gjithashtu dohet edhe seriali i programit, sepse kjo është trial për 30 dit, por ju keni dhe serialin aty, që ju mund të aktivizoni për një vit. Edhe kështu ju mund të keni në kompjuterin tuaj, dhe të përdorni për të regjistruar ekranin e kompjuterit tuaj. Pra miqtë mi, ju falenderoj që ishte me mua gjithë kësaj videoje. Falenderoj që ju bëni subscribe kanalit tim. Falenderoj që ju bëni like gjithashtu. Dhe nëse keni ndonjë pyetje, ju mund t'i shkruani te komentet në poshtë dhe unë do ju përgjigjem. Kështu që deri në videon tjetër, miru takofshim.